Nëse më bëjke. Aha. Mirë Aja pa, po rejshë. është ka njerët, së po livri. Tu me gjyët Nale, kore, nale, kej, ato me të lip. cilësërisë, nale. E të Dhe? thesë. E ke programin krejtë, unë... Ma Ja, gjithë... bro, kur zbë ma usi vishë në DRP i për masa ti, unë vlogë dhe shtenje u kry. Por me i Nisa, plumë po mërë dhe? ti? Me i plumë digrit palej. Si ta po ta ndohet të rashtë lau, si. Allaj vesh një duhet. Qa. Këto tjetrin e kohë, pak të që këtë këtë këtë, a i tjetrin e këtë. Edhe ata të kënë frenza. Po bu një e këm kohë. Sa të Si bo? rip këtërin. Qa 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 Qy qa. Të bono që do? Kjo me Po vojt, bu me një gjujt. VIP e LHB, Për me një mësillë dimitri të tjetrin e kohë. Në Prada, vetë ti, që të në e në morë, Që në Prada. kështë? Jami! Dilo stash. Jo bre, nalë programin krejt. Nalë dhe, zato unë stash s'manje ke ma usin. Po po ma nje kështo, me shkru, me gjuj. Më Edhe, cilin. kjo kurcura, taj, po musil në lojë. A ka të bën jo, Musil. a? Kesh po bën Më asash. të në shumë se ke Kënja qëtë të imon. lapin e këtu ndryshoj, Kënja të vejt. imon. Të imon, të imon, shpejt. Kaj. Ta? Vesh për më thonë tipse. Kaj që bëj. Ravim putë këtu sa në qenë, këshu që të imë se kipre. Ja futa kujt. Haj, futu. Ej, kësi që ta shtë mjë këtë zubra? Në karo me do kinezi. Ja pa qëfar. Pa më nga diqka më dolli sot? Kësë të tre mojë din, s'po kalëzim. Ha, shkëllesh. Fol më vu. A të më mund të bësh gjithu çka? E di. A çka? Se di. A. Bash azon si. Mos i bord. Ja, e kom shoj ti kur edhe u tut ti. Pra. Me të tjetër fora. Po, po. E shoj ti vuro u tut. Gjera, gjera, opa! Jën shu, jën shu! Jën a thomë të një obo një fitje! Në sekunda, në sekunda, në sekunda! Në sekunda, në sekunda, në sekunda! Apo që kënë zinë kaj ma kej? Jem, mës pak pali, vëri kushu që kjo vegan që ambazi? Ato se një, ajo është metalica, zi. Metalica është? Metalica, aletari mirë është. Shumë është. Grupi Metallica ka pas mas shumë të shikur së bot që ka ndohë me jërë. Killer, killer është është një kërë. Killer është, se kështu strategia nuk dhe me bo. Se është? A e thot për strategi, hadde bre futje. Rash. 5 sekunda, 7 sekunda! Uuuu! 2 mitë, 2 mitë! Hajde, mere, mere, mere. Hadde ace, ace. U mere qatë bumë. U mënova bërst. Ty t'jem ka vinë banana, 2 banana, 2 banana e ki për mas, njem. E hongsh, hongsh. Po më ka kuq. Ka vinë banana. Se ti, 30 kote. Banana e kje. Kesh i da. Ja, 2 banane e ka vinë. Ja, ja. Që, ha, ha, ku të kesh? Banana. U, ljem, u. 5 sekunda, 3 sekunda. 2 sekunda, 1 sekund. Shop, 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 Një pitur 50 mil tonë. Jäger, babush, jäger. Për ndriti, të. Rui se mbo në uj, ej. Qar sekunda. 3 sekunda e qër. Mjet. Ka pushin, mjet. Kuku, që shako morë, kuku. Kesh të full me t'i këtë. Oru ju bre. Për për djemë qatë djeva. A t'ja fu s'flash ej. Oj, kum lull me tre veta. Edhe këshyra. Povika, povika. Një e kini minus shka vetë. Unë e kom construction, pësaj të kërkush. Unë e bananën. Lema ta të kithi, lema ta kithi, lema ta kithi. Banana. O, Rui Orange, lema ta kithi. Një kini minus gjartë të tre.
Ce-a vor, mi-a secunda, 3 secunda, ce-au vă? Bravo, bravo. Mi-a șnat ea bană în chatina. What? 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 Opa! Ce-o gata bă-n ce-ai șnet? 3 secunda, pe secunda, încerc să vă. Ce? Mă omoră. O, zăt mă, Cali. O, mi-o, ce-n scoate. Duhă, păi, ea, mi-a dat unul. Le-mă tachizi în ea, le-mă tachizi în ea. Kjet një djemë si ju ka orë dita. Një ka orë dita. Ja, ba, ja, ba, ja. Hajde. Ja, ba, me mlona i sang me mlita. Jo, ba, ja, më se pa t'jeke, më se pa t'jeke, veç. Për mi me, banana, banana. Uj, da, zi. Minus 70, minus 70. Minus 70. Kjet në toj minë sonte. Minus 70, minus 70. Se, ba, shma la. Ja, sekunda, ja, sekunda. Se i këpërej me i e ti vaze burku. Që pinaj. E, ati auftovim me ka krejt, hati shkojmë banana rash. Një gomni. E, se ka të me pështu një një fingin. Mi auftov shtu. Pe sekunda! Pe sekunda, pe sekunda! Dhe një ugura pe sekunda. Jo ish. Mo, mo, rash, rash. Rash, rash, rash. O, bu, që shrash me motorin të për anëshin. Në nëruj për mosin. O, zati, kum ljoll. Dy, dy, dy vetë arem. Shuj! Pa med në brat legend. Se bro nas. Kuj se pos në rrë. Ka mund njallon nes. Mi t'mi ka dzu ku ju n'koni. Qështë pëse unë ato burë, mos gjuhet molotov në rrash. Na tu hi ato ti molotov. Ja, ku shë gjuhet i molotov. Dhe i kem gjuhet të në njëm. Ma, bravo, pësa. Dhe i kem gjuhet. Po, te u aloj. Po, pësha aloj një. Po, te, te, po në kom shif, ala tje. Nëse këm gjujt. Ala, ala, lë kod, vër. E u për mundu për lirë. Jo, ala, unë menuar. A këtë me dojnë midi, a këtë zënë? A këtë zënë? Ma bre flash. Këtë këtë midi, pasha zote. Let's more has inside, inside. Bet. Vibery. Long one. Bet, bruh. Media, no more, no more. Media, no more, no more. Yellow. Liberia. Liberia. Ah, the boot. Easy peasy. Uwej. 5 sekunda! 3 sekunda! Ik ma qovë e futja keke. Qovë më ndeljasht, ej. Ja, të ute më zbani që gjerare. Futja mërë kek? Si nëjës.
Bom, dar gem. Blue, ulia, blue, ulia, blue. O busto cocone. Oh my Mico. God. Mico, mă auzi? Longa ne. Pe pele așa. Pick and red. I set pștoi ăla. O cu. Lung ești. Egar. Oh, ce lups cu acolo. Nu e îndrept în asta, nu e. Epson, eu. Ce aia, bă, ce aia, bă? Eu bi. Cu curia mă țigași. Ești bură, eu făcut cu atât. Carol, tot, s-o-și lasă. S-o-și. Nelt. Mai. Cucu. Păi că știi ei în bota. Mate, what the fuck is going on with you, man? What the fuck? Pe secunda! Ce e îndrept cu Oli, că e părmața de bune. Ce înzeie și tot thick and happy. Dreit cu. Lui. 3 secunde, 2 secunde. Oh my god. He has defuse. He has kit. Sorry my friend, but nice try. Ce hupi tica. A hupi. Ce am rei și două pică. Apoi nu sunt pe mea, mă ți s-a fi chid. Ce e zi? Gjuna, o ndrit, gjuna të knajmë. Më stresav njej, o pika e kishë nëzirë, kjo dhe një trim për isoj. Një. Ndrit. Ndrit, fuck you. Lem të shkët që atë jema. Ufa. E ci vireși așa tu bun. 2 secunda. Tot mă calone. Te cam vede nel mora. E cum leu ăla. Ți nevoie mie exit ăsta. Oh, mă. Adoni clutch, adoni clutch. Shuja de nezise. Oh, fica. Gjyk sigur. Kush më hap thigën ai? Skem. Ce e thigën tem. Kuku. User entered your channel. Hello. What's up? Ma bruhu. Po që shkero. Hala, po një mutë. Në të shkero që ka bojë, që ka bojë, që ka bojë. Po në më ka të në cimë, unësi? Po fa mirin. Traci, andraci. 5 secunda, 6 secunda. Po, shuj se. Ku, njini di guj. Pasha alojn, pasha alojn, vet ma unë si ka gjuj. Endret, droat ma unë. Pasha alojn, vet ma unë si ka gjuj. Që atë tu kom, zdi sa të shmitari këma. Po, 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 ka të gjuj. Bra, ma unë si, ja? Do, ju e se shmitari. Kjen ju një vit. Kjen ju një vit. Pai do bom bom. OK, não é mesmo. O que é mais que tu? Ai, pare de amor da bola. Uma como é drop. Balcone, balcone, não. Mas viu que a nota. Uma drop, tá, mas tá nem. Mas tem um de uma drop. Vai, vai. Pare drop. Ah, tá. Emo. Vista.
Të kanë me dhe kini, atër mosh. Kullo. Unë është një shkumë banal me. Hajtë mirë aki. Osh, po, osh, po. Po, miru, po. Po, okej. Po, ishte më zbëzën. Shu, shu, shu. Me sekunda. Po, shumaraj shkoma në poli. Shikullo. Ku shumaraj? Smeti. Rest në pismo, në shkëm. Të më mëse darka shumë se shkën e bëndi fjusë, se e ka më të gjerë. Shut the fuck up. Bitch no more fuck up. I wonder where is he. Sa sekunda, sa sekunda. 3 sekunda. Me dit ku e ki montu ti. Po për një me e kom janis një po video titulli. Ku shop dhu ovo. Oish mësa, më më mëson aty pjen dritë që komar. Pus. Ja, ja. Bra. Ej, mas je gjyti qët granot, ajt kalzaj aty. A, pedena, pedena. Sir, enter your channel. Push mid! Shut the fuck up! Second mid, second mid! Po push fuck this! Po fal! Jero! Faj... Bur! Minus 5 sekotër, sandbox! Kanon tona? 3! 2 1 Rui për rui për sandbox. Hajde da djallë shka një të për nas. Ramp, ramp. 2 sekunda, hajde shka. Kuash, kuash, kuash. Shka, o ramp, banana o bur. Siti. Shu, shu, hi shka. Banana i kjot. U kruj, bre bur, leta. Për defuse, për defuse, për defuse, për defuse, për defuse. A thajm banana i ki. Njën për të kaj. Shu, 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 shu. Ka kujo, që? Ide e pra kusë miki, porzu. Pasha Allah i banana, po. E miki, tash. Se kome ta morë, sotë, allos. Sma da. Se si hapi. Leja trim pak. Që snajp? Që shumë të morë, allos e bet po gjyke. Ko është bre? Eps më do. Shift, shift, se. Vërës po t'ja luj shift. Ik përse më shashtrisi. Taj dop të tre mo. 3 sekunda. 99 më shtej. Qyrë sa jo këm lohen. Thank you my friend. Minus 134 jo këm lohen. E, ti shkaj hopsi me si ta. Hopsi. Hopsi. Cace. Hopsi. Cace. 3 sekunda. Cace. Ja, një lungi, low HP. Unin? Po, shuj, shuj, shuj! Ka qenë smoke e ki, orange! Po, po. E të kënove. Bra, ndi. A, mirë ma banën! Pjera, mre. Mirë ma banën, bur. Ik porsh familjen. Po, qa po mdeli për para, bur. Shui për pa, okej, shui. 7 dit e mërë kon down man. 7 dit e on nga bur. Qështu të lujt bur? Të lujt kose bur. Jo bur, bur, unë e rast në med kë. I vlo. 7 dit e mërë. Jo bur, unë e rast në med edhe këtë. A e së da do temi ne. Jo bur, bukoja në unë. E kam një akon tjetër. Tab kjo bur. E ka lujt për shto për rang në shumë. Qyrë ma shurët një qyrë. Nikon, ajt. Shtar detma. Rito, të është ti. Fash, refash, refash, në sluj se ki më ungër. Stash i ka ndollë sekundat për i nga. Jovi ka ndollë. O, sa sekunda. Ka për një ka shirin të 5 sekunda. Ajë një gjendje me fitu djemë, se këta janë shumë dope. Po po, ne zonë e sion, po... Që sion, jo më burë thuj. Prekim zonë e taj. Krejtjem, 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 krejtjem. A doja, a doja, a doja. Ska... Ku ku bombe në pas kam bre djemë. Që ishve burë për jo mysin krejt banana, s'po kuptoj burë. Në në 4 vajtë. A, be, ta ko e shak.
Ka din zara, hajde se easy osh. Mas, mas! Kum pjoh mas kë kë? Edhe po, e këshyra pare neps. A bëshkem... Unë jo drogë. Liam edhe... Unë e mëj me po drogë diska e. Vish, nuk po bojmë po... Mos bo, mos bo drogë. Po, se ka pare. A do me bli, a me mor se to linotika? Oh my god, mate! Që shë komy? Tra bëja. Hadi ta smokim shortin. Ale shku. Eps ka bo posh bro. Me roboti. O ku ka hi boti o. Tëra për rope. 5 minus 4 lejt. Tëra kamba. Po bojnë posh bro ata. A o më mërë që më të lojë që të ka 4 vitë o Ne të në Këtë bërë së rrash ku bërë A dhe rrash burë A dhe tek nëjnë pancire e rrash bërë A se ja ka njës me bo push edhe ata burë Po hi në epse, po hi në gjithka Gjemë së të të njëse në T-side e fitojmë krejt T-side është kjo City, City sa se falë Shushu se më në kam bombe Tëm lëmë vë Hadë, hadë Aaaa, djelë të më rafë të njëse E bombe të rafë Nuk të shkërë në Shkërë të bërë A, din që shë fitoni këtë luj Që të ku është Leomi, a fot një mid grenade A fot një mid grenade edhe smoke short e jim longi Tu se kënë mid, a petë me shku në mid, ta një me shku, okej Ani shkoni dy veta Shkoni dy veta, a s'ko ma smoke as grenade Fuck Shumë burë se ka bo një bashkë tizë burë Shumë ma tëmë Sko për kaj Bravo! Ta! Qëtu mid, mid, mid! Mid, mid, mid! Denal! 3 më, ma mire keni pasë e pashkun be! Qëtë i kush? Mid e bre, mid e! Shkoj! Ja, loj... Njeke, njeke! 25 e kopi! Bravo! Bravo! Shuju! Mës me pa njek, kish mysh! Po vesh dhët me njek me shift, se ndryqaj! Me pa dollë, minaj, me pa dollë që aty i këshim moshtë të rëndë Po dua, ja, bëse shumë Po valoj, se... Ja, që këpër orë me palidhe, po Nga, më fa buda, allo, në nejta ullë, në e ku të rinë ullin direkt, të jetë shëtë kopë Po ja Po ja Bra, Liam Shkoj një Bra Edhe një E mura botin Meni, meni, ta losha, më Nice Mërë një kalasha Këmë më një armë, këmë më një armë Kalash, kalash Bra, Olja Kërgja më qohi Bra Bomba Bra, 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 bra Bord Fake, fake Qo bo vla? Fake, fake E fa e va kryt I ruin, i ruin E së më do këtë me Vesh njën të ruishin Qërë bre long Qënë të shku? Më ka një Nëse të shku mbe Ruin janë, bëjtë
Bravo. Nu shorty. Decoys out. Tot, da? Disa që i decoy e buru nuk u ka qun. Bravo, lia. Bravo, bravo, bravo. U, i kum dhe oce ta. Që që zhjum bombe, ta shë si vjen i notë. Te mai të këshyrë kose. Po po, në të këshyrën. Bravo. Med smoke. Të ne flash. Edhe një. Vjerë. Au, mu flash. Falë, falë, falë. A tja bëj smoke se mirë. Desh midi. Shko shë rrë në rrëno, blu. Se botin e kom qëtu. Në tërë që përsa të përdanë për mu. Që kjo Alexa, të shumë ka bo me? Ja, bra bo. Bravo, bravo, hadë edhe një burë. Hadë i mos sniper burë. Mas, mas, mas! Së dërshë. Shku të kokon, ej! E kështë e bo diffuse pa pik probleme. Bomba na! Mor, bravo, dhe këta. E shma bërë një ashpet. Kërë, kështë ato, kështë, më sëndi. Më të kështë shortin burë, menoha më sën short kërën ka dalja njëna. Një kini shumë lojë kini një. Një zetë i ka është di. Sa me, e shumë. Që bre, tu i këta e pe që të shkërbë. Shumë rrë. Jo qaj është që ko. Bra. Mo, bre, që të shumë. Bërë, qip shatë së shatë. Bërë, në modra, që e ditja. Qëtu e një grinë? Ja, hajde. Që është bërë për më prej që ashtu? Hoho, headshot të mungojt. Pa për nëse ko ko që ju shaulini, për në qanë. Po po oje. Po ku të ishtë? Aja? Shit. Ska gjo këtë, se më pëjmë save-a. Runi ma mirë se s'kim po. A e të kom botin ti, blu, hajde me se t'ave për. Kështë e dika, big fire-a. Ka t'ka bo. Bëja, hajde bëja, hajde shpejt një. Kam bo smokon. Shpejt, shpejt, shpejt bëja. 2-3 vete e më bëja. Jo një, bëja, bëja, bëja. Në kërë nëse përta. Rëdi kush në, ej! A, dhe bërë cëllë një, bërë. Rëvis një onë. Të në është. E boti, aj, mërë. Të mërë në smokë këmë gjujtë këmë otë. Bëja, bëja, a dhe mërë bëja që e ka po një onë. Ja, të mërë bëja një. Rinjo o, rinjo o, si në dy në këthym dobi. Oja, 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 oja. Ruj, 5 sekundë. Ruj, të rinë bre vloj, do ashtu pëse hine. Po pëse s'pa hik të jo burë, pëse këtë... Po ku me hiku, në deshta me hik dika? Po që është pëse hik e mu mdulla jo burë. Ti u dash me nejtë në bombë, që të në sajtë që të e patë në bombë. A bre, shumë kesh nejtë në burë, shkon që u është e vlo edhe paketa u që ty. Dytë mes në, si kur... Tu, i shfarë unë dike më hupej. Aj, burë. Kur të hupë qëto më sprit fitore, vlo. Nuk e ndorë. Longë është... Edhe një edhe. Kjo librari, ja. Pa krejt, o ka shko në dhe.
Ich bin. Rechte Seite, rechte Seite, jetzt muss muss. Schüsse. Oh ja, kann noch füße, nächste Sekunde, das kann vorher. Hey, sei da. Wer möchte? Was kann Judy koi? Bro. Brown. Bro. Bom. Aqui nem AK estou trem. Co. Que posto? Chuchu, chuchu. Vem, meco. Brown. Cox, cox. Ai. Vai mais, não. A tu e nem arma sniper, não? Ah, tá aí. B. Mó, bro, mas de um flare. Merda, é não. Bro. Ciao. E adesso? Guarda. Ci tu ichi? Bravo, bro. Vieni sai. Tu hai, ti dicevo come andare. Ho provato. Ci repsi. Eps, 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 eps. Un è mi... Doia, ehi. Doia. A doia, ehi. Doia. Non fai qua. Eps, on you. Haide sa e bomba la zi. Uie, băia. Vezi mă șeful, ea. Vezi mă șeful. Mă-n ai tine unii nostru, di? A, da, da, să băia. Să fără. Ia mă-i pe. Greu. Dili mă-te! Ce tu-mi dea-te aici? Vezi secundă. Sai te pute. O baxus bur, baxus nu-mi dime mult din ieri. Ia, nu e strike, bă. Ce-și bur se capă în peaz, ia-și pliuma, ia-și proaza într-o bur. Ce-și fac nimeni, bă? Ili coce.